Përshëndetje. Edi Rama erdhi në Shkodër si një person pa karakter dhe pa moral. Në vend që të shfaqte sado pak respekt për gratë dhe vajzat, ai shthuri gjuhën e tij. Pasi u detyruan me urdhër politik të mbushnin sallën në kundërshtim të plotë me ligjin, gratë dhe vajzat e pranishme dëgjuan nga goja e kryeministrit batuta pa kripë dhe nga më banalet. Ai në asnjë moment nuk reflektoi dhe nuk kërkoi ndjesë për mungesën e dorës qeverisëse për 12 vite. Ai gjithashtu nuk di të kërkojë ndjesë për Flutra Bashën, viktimën e pafajshme, e cila u vra së bashku me burrin e saj dhe dy djem të ri në masakrën e Dobraçit. Në asnjë moment Edi Rama dje nuk foli as për ata gra të Shkodrës dhe Malësisë Madhe që projekti i tij i kanabizimit i detyroi të braktisnin fasoneritë dhe të hynin në shtëpi bari e parcela kanabisi. Edi Rama dje në Shkodër nuk kërkoi ndjesë për platformën e tij, hëngshin kokat e njëri-tjetrit, që përgjaku Shkodrën nga Pedonalja deri në Dukagjin, Këlmend e Fushë-Arrëz. Edi Rama, Shkodrës, kryeqendrës së dijes dhe shqiptarisë, i dha hijen e Palermos, të cilën e ekspozoi përballë gjakmarrjes dhe kanabisit, bandave që sundojnë dhe mungesës së sigurisë dhe lirisë. Si arkitekti dhe zbatuesi i shpopullimit dhe varfërimit të Shkodrës, Edi Rama duhej minimalisht të heshte dhe jo të tallej me dinjitetin e atyre grave dhe vajzave të detyruara të jenë në shkallët e pallatit të sportit. Shkodra fal, por nuk i harron emrat e atyre që e përgjakën dhe Edi Rama është në krye të listës. Me 11 maj, nënat dhe vajzat e Shkodrës do japin përgjigjen e merituar Edi Ramës dhe Rilindjes. Partia Demokratike dhe Aleanca për Shqipërinë Madhështore do triumfojë me 11 maj, duke i kthyer dinjitetin Shkodrës dhe gjithë shqiptarisë. Faleminderit.